Në shumicën e simboleve që mbani në motocikletat e tyre, kishte simbole nacionaliste. Motociklist serb të organizuar nga Bike Rock Mission, këtë të premte ishin mbledhur para kuvendit të Serbisë. Nga Beogradi u nisën, e përmes Batoqinës, Kragujevcit dhe Kraljevës arritën deri në Rashk, ku u bashkuan edhe kolegë të tjerë nga klubet e motociklistëve të Serbisë. Prej aty, destinacion kishin shtetin e Kosovës. E qëllimi sipas tyre ishte për të përkrahur serbët e Kosovës. Kjo gëtyre motociklistëve megjithatë ju mbeti vetëm dëshirë. Për shkak se policia e Kosovës nisi dy autoblinda në drejtim të Jarinjës, ku kishte pjestarë që janë të trajnuar të monitorojnë turma. Kjo ju bë e ditur edhe motociklistëve nga policia e Kosovës në momentin kur arritën te kufiri i Jarinjës, nuk patën asnjë gjasë të hyjnë në Kosovë. Motociklisti Milic Radević, organizatori i këtij turi, tregon se çka ju tha ati. Ne pyetëm nëse do të vlente dhe nëse vinim nesër. Na thanë që as ne dhe as motociklita tona nuk mund të shkonin në Kosovë. Na tërhoqën vëmendjen se rreth 300 metra ka automjetet e blinduara dhe mjete luftarake të policisë e Kosovës, nga vend kalimi dhe me mirë të mos hynë. Kurse në emisionin frontal me Arsim Lanin, edhe zëvendësdrejtori policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Vetan Elçani, tregoj që nuk do të lejohen të hyjnë në kufi ky grup, duke treguar arsyejet. Të marë parasysh mundësin e prishje së randit për qëtësis publike, duke ditë situatën e përgjithme se si kemi në veri dhe për mos me kalu ose mos me eskalu situatës kujtë përgjithme. Ne kemi dërgu një sit të cilat jenë për menagjimin e turms, dhe më thonë të specializuar për atë punë, e kemi dërgu të në kofet dhe tash jenë atje. Në fund Elçani nuk e konfirmoj, ose më hojnë nëse ky grupit akon do një organizate kriminale. A keni pas informacione që eventualisht këta motorista eventualisht mund t'jenë pjesë ndonjë grupi të caktuar ose përfshirë të organizata që janë shpallur terroriste nga qeveria e Kosovës? Pa, nuk mund t'a konfirmoj një gjë tillë. Por as ta mohoni? Asë mohoj, asë pohoj. Nuk ka mundësi, sepse nuk e kjo matë informacion për momentin edhe nëse ka diçka tillë atë ajo pjesë e jetimeve apo diçka tjetër.